Përshëndetje miq të Klan Kosovës, po takohemi edhe sonte me orën e fundit të ditës së sotme. Imrama për gjithju sonte në ball për ball do të intervistohet publicisti, historiani dhe ish këshilltari politik Jakub Krasnici, sa ishte në kuvend Ismet Hajrullahu. Tema e intervistës është sulmi ndaj Azem Vllahasit dhe ideja e tij që dënohet komunizmi. Në Kosova direkt raportohet nga Prizreni, atje vazhdojnë dëmtimet e objekteve në zonën e mbrojtur historike, dërisa nga sporti, Champions League sot kishte dy ndeshje ku Juventus e Leicester janë kualifikuar për fazën çerekfinale. E disa nga informacionet të tjera janë këto. Shumë kampanja vendisuese janë bërë e shumë thirrje për të mbrojtur pasuritë publike të vendit, por pak kanë hasur në mirëkuptim. Andaj sonte temën e orës ja kemi kushtuar pikërisht këtij fenomeni, shkatrimit të tyre. Nga 30 ditë para burgimit janë caktuar të dyshuarve për plagosjen e avokatit Azem Vllahasi, Murat Jasharit dhe Avni Llumnicës, ndërkaq është arrestuar edhe i dyshuari i tretë, pronar i një moteli në kryeqytet. Fondi Monetar Ndërkombëtar do t'i dhurojë arkës së shtetit 100 milion euro. Ky vendim ka ardhur pas shikimit të performancës së shtetit të Kosovës në aspektin financiar gjatë vitit 2016. Vazhdon të thellohet kriza e raporteve ndërmjet Turqisë dhe Holandës. Kësaj here presidenti turk Recep Tayyip Erdogan i ka kujtuar holandezve ngjarjen e Srebrenicës, duke i lënë faj atyre për tmerrjen e 1995-s. Me çdo paketimi të The Wallet Print kafe turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Temën e orës u a kemi kushtuar shkatrimave të pasurive publike që bëhen në Kosovë. Fenomenit në fakt nuk i kanë shpëtuar as parqet, shportat e mbeturinave, shkollat e vjetra e shumë shka tjetër që është në funksion të qytetarëve. Vendosi shporta mbeturinash gjithandej në lagjen Mati 1. Në fakt jo për të parem, por për të disaten herë radhazi. Kjo me që dikush i theu e shkatroi shporta që gazetari Milot Hasimja i vendosi vullnetarisht në lagjen ku jeton. Tani, Hasimja po detyrohet që të bëjë roje për t'i shpëtuar ato. Edhe këtë e kam prish. E dëmtimet, ai po dyshon se po bëhen që lëmshëm. Njëherë kom vendos për shenjë disa shporta që janë aty dvogla, dikur 4 copa, i kom vendos. E kom di që të nesër më kanë më thy dhe mi kanë dhuru edhe 10 kanta tjera të plastikës. Edhe i kom vendos tjerat, po për shoh që i pas kanë thy edhe gjysmën e këtyre tjerave të cilat i kom vendos. Po jenë fëmijët e lagjës. Hasimja thot se do të ndërmarr masa nëse këto vazhdojnë të shkatrohen. Kur ti thejnë edhe këtu, i kom edhe tjera, edhe 10 tjera që mi kanë dhuru prapë. E kur thejnë edhe ato, edhe i vnojnë atë hekurit këtu edhe që atëherë po besoj që nuk mujnë mi hongër. E kush po t'i dhuron këto shporta aty? Tu Arben Lila mi ka dhuru. Me veprimin që bëri gazetari Klan Kosovës, u ndan të kënaqur banorët e kësaj ane, por shefin po e aprishin dëmtimet që po bën. Jo që është veprim i mirë, po është veprim për më përshëndet vendosin e këtyre korpave. Në shumë kesh nëse edhe eventualisht dikushin të antën këtë to me qëllema ose pa qëllem të sajtë. Unë mendoj që vetëm banorët e pandër gjestë shumë qytetit e bojnë këtë gjestë. Se kjo është për mbeturina dhe nuk do të mu qitë mbeturinat në rrugë. Por nuk janë vetëm shportat ato që po dëmtohen. Në kryshtet të demuluar janë edhe shumica parqeve për fëmi. Dikur këj park shërbente për t'jartuar fëmi të lagjes, ndërsa tash në të fëmijet vetëm mund të lëndohen. Në gjendje jo të mirë janë edhe ulset në këtë park në Dardani, ani pse ka pa ko që janë vendosur. Dikur shi dëmtoj edhe pjeset e fushave sportive e u thyen edhe fidanet. Shkatrimit nuk i shpëtuan, as ndriquosit publik bile në rrugën bë ato rëzuan për tokë. Ku edhe ma përpashme, koqme, gjithë kërru jam një. Tashë rininja, si dhe më statëri. E në komunë, thonë se shkatrimet e tila është vështirë të ndalen. Këto jenë në përpjes në ndryshme dhe e tërhapsira publike mbullot në kësi loj elementesh. Nëse themi që atë do të mbulloj me vëzhgim të kamerave, është pak so e modhe, pra që se i tërë qyteti nuk është shumë e letë
të vendoset këtë sistem të kamerave. Mirë pa dhe aja kur vjen prapë do të angazhohen njerës për monitorimin e tyre, mandej njerës për me i një kata keqëbërës. Unë e kisha me thonë që metoda më e mira për me urujt këto është vendisimi qytetarëve dhe ta kuptoj një herë mirë qytetarë se gjitha këto jenë pasuri e tyre. Si pas tyre, shkatrimi po pëngon në investimet të tjera. Këto pa para nuk pohën, do të planifikohet prapë buxhet. Në vend që ne të investojmë, nëse këtë vit i kemi kryer shport, atë vitin tjetër të shkojmë në pjesë tjera ku nuk ka, ose të kryjmë një punë tjetër, një shërbim tjetër, ne duhet mërëmi gjithë dëherë me të njëtat. Dhe më thonë, si kur numëra një vend. Të pa përgjeshëm, karshri pasuris publike janë edhe në shtetin e Lipjanit. Këtu, pasin nxënësit u zhvendosën në shkollë të re, dikush e dëmtoi shkollën e vjetër të Banullës. Për këtë demolim, Klan Kosova raportoi të Hënën e ku u pa se shkatrimit nuk i shpëtuan as librat. Veç shkollës, Lipjani ka dëmtime edhe në shporta. Komuna i ka vendosë këtu për mi hudhë mbëturinat apër kontinjera, po na qytetarë du të mi mojtë ma shumë se komuna që përgjegjet për tuan. Se komuna i vendosë na du të mi mojtë, po më thonë drejtë e na shqiptarë të kena pak edhe të klene. E në komunë thonë se kanë një plan se si t'i bindin banorë që të mos shkatrojnë gjithë shka që është publike. Komuna është duke bërë një plan, duke bërë hartimin një plani për parandalimin e vandalizmin në hapësira publike. Më thonë, ato inspektorati e ka ba të tyren kryesore, vërdetori inspektoratit, realisht është edhe bartë si ekipit për këtë për pengim vandalizmin në hapësira publike. Shkatrimet, dëmtimet e mos kujdeset ndaj asaj që është e përbashkët nuk mungojnë as në qytetin e Ferizajt. Mos respekti i njerëzve, kjo është shumë keq, nuk ka mirë me dëmtuar. Të e në qitë për më qitë për dhukin, nuk e në qitë për më dëmtuar. A me ndonë që du të më dënu ata persona? Sigurisht du të më dënu, me marë dënimin e merituar. Si pas atyre që e mirëmbajnë qytetin, rastet e tila gjithë një e lajmrua në polici, por pa rezultat. Kemi pas rast kur kemi lajmru organët e policis, konkretisht, kemi lajmru shërbimin e inspekcionit, mirë po deri më sa dëmëdhonë nuk ka pas ndë një mas adekuate për të ndëshkuar diken. Përveç këtyre kontenierve që janë shumë të kushtushëm, kontenierve në toksor, kemi pas shumicën e herave, shumicën e rastëve edhe dëmtim të kontenierve metalik të përmasa 1.1 kubik. Njësoj paka shumë është gjendja edhe në Vushtri. Një stacion autobusi në Pestov ka përfunduar në këtë mënyrë, por kush e pse po i bëjnë këto veprime shkatruse, sociologët kanë një shpjegim. Zakonisht ndodhë për një kategorie të fëmijëve të rritun apo të trinjive të cilet kohën e lire kanë rrugën apo ambientin e hapur dhe të pastrukturum. Koha e tepërt e lirë e cila nuk mundet me u kanalizu në një energji pozitive dhe qëndrimi në hapsirën publike pandë do një qëllim të caktum shumë shpesh bjene dhe të vandalizmit. Si pas tyre, fajtor janë edhe institucionet shtetërore. Në që se marim linjat bugjetore dhe shojmë se sa investohet për ta edhe për industrinë e kohës lirë që ata në procesës iber me mujt me mësu diska tre, atëherë unë për vetë jem i trishtuar dhe mëdhon nga guximi njerëzve në politikë për mos me mendu për këtë kategori të njerëzve. Se niveli vetëdijes është i ullët, tregojnë edhe statistikat e policisë. Për kundër gjithë shkatrimeve, brenda vitit 2016 janë raportuar me pak se 100 raste. Policia e Kosovës, në kuadër të detyrave dhe obligimeve të veta, angazhohet në ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike dhe zbatimin e ligjeve pozitive të vendit. Policia parandalon, inicion dhe heton rastet kriminale. Lidhur me pyetjet tuaja konkrete, policia gjatë vitit 2016 ka iniciuar 98 rastet të natyrës të cilës ju i qasëni me interesimin tuaj. Dhe neftojmë organet komunale dhe ato qëndrore, po në veçanti qytetarët që të njoftojnë policinë kur do çohasin në dëmtime, azgjësime apo heqje të instalimeve publike. Por përfaqësues të policisë nuk janë përgjigjur në pyetjen se sa persona janë dënuar deri më tani për këto veprime e as sa janë dënimet për veprat e natyrave të tilla. Fat jo të mirë ka edhe qendra historike e Prizrenit, atje edhe gjatë këtyre ditve janë dëmtuar dy objekte, se çka po ndërmerr shteti e komuna për të ruajtur atë zonë, të mësojmë tani në përmjet lidhjes tonë direkte me kolegun Rilend Matoshin, i cili ndodhet në Prizren. Rilend, përshëndetje, linja për ty tani.
Përshëndetje Nailje, përshëndetje miqtë të Klan Kosovës, ne jemi këtu në Prizren ku edhe prapa meje është kjo shtëpi e cila u pushtua nga zjarri gjatë orëve të para të mëngjesit. Për më tepër kjo shtëpi është trashëgimi kulturore, por për të diskutuar rreth kësaj teme, rreth vënjes së zjarrit, po edhe rreth parregullsive që po bëhen sa i përket trashëgimisë kulturore, do të flasim me drejtorin për qendër rajonale të trashëgimisë kulturore, zotrin Samir Hoxha. Samir, faleminderit që jeni pjesë e orës së fundit. Fillimisht mund na tregoni për këtë objekt, çfarë objekti është, cilës periudhi takon dhe çfarë dëmi është bë. Ndërtesa në fjalë, siç e tha edhe ju në fillim të stories, i përket periudhës viteve të mes të dy luftrave botërore, është ndërtuar dikon rreth viteve 1929-33, është e stilit austro-hungarez. Dhe si ndërtes e kësaj tipologjie, cila gjendet në qendrën historike të Prizrenit, bën pjesë në kuadër të listës monumenteve të mbrojtjes të përkohshme në kuadër të zonës historike të qytetit të Prizrenit. Zona historike e Prizrenit, jo rallëherë, viteve të fundit, ka qenë target e shumë ngjarjeve jo shumë të këndshme si rezultat e shumë faktorëve, qoftë nga faktori njeri, mirë po dhe faktorët natyror të cilët kanë ndikuar në devastimin dhe shkatrimin e vazhdueshëm të ndërtesave të cilat gjenden në zonën historike të Prizrenit. Sa më përveç kësaj shtëpi është dëmtuar apo rënuar edhe një shtëpi para 3 dite, ndoshta nuk e di a ka qenë pjesë e trashëgimisë, po ka qenë në këtë zonën e mbrojtur. Cila ndoshta është arsyeja pse po ndodhin këto gjëra pikërisht në zonën e mbrojtur historike të Prizrenit? Pse po dëmtohet kjo zonë? Qendra historike e Prizrenit, e cila mbrohet me ligj të veçantë, ligjin për qendrën historike të Prizrenit, përfshin një territor me një hapësirë mjaft të gjerë hapësinore, është rregulluar me plan të konservimit dhe me ligjin për qendrën historike, janë një numër i madh të mekanizmave të cilat përpiqen që të bëjnë ruajtjen dhe mbrojtjen e aseteve të trashëgimisë kulturore, rrëdhëmisht objekteve të cilat gjenden në kuadër të zonës historike. Edhe përkundër këtij fakti që ekziston një numër i madh i mekanizmash dhe institucioneve kompetente për ruajtjen dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, siç e thash edhe më parë, jo çdo herë kemi arritur që të ruajmë në përpikmëri të gjitha ndërtesat të cilat gjenden në zonën historike të Prizrenit dhe rrjedhimisht ndërtesat për të cilën ju bëni fjalë, e cila është rënuar në procedurë para 3 ditëve, është ndërtesë e cila është gjendur në zonën historike të Prizrenit, mirë po nuk ka qenë pjesë e objekteve për të trashëgimisë kulturore në mbrojtje të përkohshme. Mendoni që po bëhen qëllimshme gjitha këto gjana sa i përket trashëgimisë, duke llogaritur që është duke përfituar dikush sa i përket kësaj gjëje, duke shkatruar diçka dhe duke ndërtuar mbi trashëgiminë diçka tjetër? Nuk do të thoja se në të gjitha rastet ndërhyrjet në fakt që ka raste. Absolutisht që ka raste ku në mënyrë të qëllimshme, individ të pandërgjeshëm, duke shkelur mbi legjislacionin në fuqi, ndërmarrin veprime të njëanshme, duke ndërhyrë nëpër asetet të trashëgimisë kulturore, qofshin edhe ato shtëpi banimi, të cilat në një formë apo formën tjetër nuk i kanë rezistuar kohës dhe janë shkatruar edhe nga faktori natyrë apo edhe nga faktorë tjerë, mirë po nuk mund të themi që të gjitha rastet të cilat po ngjajnë në qendrën historike janë si rezultat i ndërhyrjes së qëllimshme. Me qenë se po thoni që gjendja nuk është aq e mirë, çfarë është duke bë konkretisht ndoshta edhe komuna, edhe Ministria e Kulturës, por edhe drejtoria juaj sa përket ndoshta qoftë rregullimit, qoftë restaurimit apo ka ndonjë plan strategjik sa i përket kësaj çështje? Me qenë se unë bëj pjesë në kuadër të Ministrisë Kulturës, ne si qendër rajonale për trashëgimi kulturore, para ca ditësh kemi arritur të nënshkruajmë memorandumin e mirëkuptimit me Ministrinë e Kulturës, gjithsesi Departamentin e Trashëgimisë Kulturore, për intervenim në zonën historike të Prizrenit, shuma e cila për këtë fazë është ndarë nga ana e Ministrisë së Kulturës, është 460.000 euro, e cila do të jep mundësi qendrës rajonale për trashëgimi kulturor në Prizren në bazë të projekteve që kemi të ndërhyjmë në përfaza, në për
tri kategori të ndërtesave. Fillimisht do i ndërhyjmë në ndërtesat e kryesisht shtëpitë e banimit, të cilat rrezikohen nga shkatrimi i mëtutjeshëm, pastaj do ndërhyjmë nëpër monumentet apo asetet publike, si dhe do faza tretë e implementimit të këtij projekti do të ketë ndërhyrjen nëpër monumentet kryesisht në konservimin dhe restaurimin e asjeteve të trashëgimisë kulturore. Sa të këtyre shkatrimeve që po bëhen, kush mendon se do të më dhanë përgjegjësi sa i përket këtyre çështjeve, duke ditë që nuk është rasti i parë kë i kësaj shtëpisë ku jemi edhe pranë. Tani nëse i referohemi rastit në fjalë, ndezja e kësaj ndërtese në bazë të raporteve preliminare që kemi arritur të sigurojmë nga ana e autoriteteve kompetente, rezulton që nuk është e qëllimshme, mirë po vjen si rezultat i problemeve me rrjetin elektrik. Ndërkaq, rastet tjera të cilat janë evidentuar nga rasti kishës para një viti, afër kishës aty që është diskutuar, stër diskutuar që është duke bëhe e qëllimshëm. Pikërisht për këto raste po flasë cilat po supozohet që janë qëllimshme. Kush mendoni që duhet me dhanë përgjegjësi? Me gjithë thatë, unë nuk do doja të jepja të drejtë të vetës që të futëm në cilësime se jenë bërë djegjet janë të qëllimshme apo të paqëllimshme. Ne të gjitha rastet të cilat i kemi evidentuar, kemi hartuar raporte konkrete të cilat i kemi adresuar tek institucionet kompetente. Në këtë rast në Ministrinë e Kulturës, në Komunën e Prizrenit, por në disa rastet të Policia Republikës Kosovës dhe mbetet në anën e përgjithsisë të institucioneve kompetente që të hetojnë rastet eventuale në të cilat dyshohet se individ apo personat të caktuar mund të jenë të dyshuar për zjarrvënie të qëllimshme apo shkatrim të asetëve të trashëgimisë kulturore dhe legjislacioni në fuqi për trashëgimi kulturore është shumë decidiv dhe i sakt. Të gjithë personat fizik dhe juridik të cilët ndërmarrin veprime të njanshme të shkatrimit të asetëve të trashëgimisë kulturore bëjnë shkelje të licitacionit dhe gjobiten me burgim prej 3 deri në 5 vite, si dhe me gjob në shumat parash. Andaj, ne si institucion kompetent për trashëgimi kulturore, nuk kemi në mandat që të bëjmë vlerësimin se apo identifikimin se kush do të mund të jetë shkaktari i ndezjes apo i shkatërimit, mirëpo ne vetëm bëjmë identifikimin e dëmeve të cilat janë bërë edhe në rastin e fjalë. Ne sot kemi hartuar një raport preliminar edhe po presim raportin nga ana e policisë Kosovës dhe nga ana e drejtorisë së emergjencave dhe sigurisë dhe sa po të marrim ato raporte, ne do të dalim me dëmet me një raport konkret me një grup të ekspertëve se cilat dëme janë shkaktuar, është fatimirë që për ndërtesën për cilën po flasim nuk ka pasur dëme në strukturat e murit, si dhe në qati, gjë që rezulton të jetë një dëm i vogël i cili është shkaktuar në ambientet e mbrendshme të kësaj ndërtese. Samir, faleminderit shumë, meqense edhe koha është e limituar, faleminderit shumë për kohën tuaj. Mirëmëngjes. Shikues të Klan Kosovës, kaç kishim nga kjo lidhje direkte, linja për ju në studio Naile. Mirë, Rilend, faleminderit shumë dhe miru takofshim në transmitimet tona tjera. Do të ndrojmë tani temë. Në tri gjëra, Hashim Thaçi po shfaqet shumë i bindur. Prezidenti i vendit e tha këtë se ligji që e bën forcën e sigurisë ushtri do të kalojë dhe se për këtë do të sigurohet edhe mbështetja e ndërkombëtarëve. Ndërkohë nuk ka asnjë dyshim se kjo do të bëhet pa pasur nevojë të jap dorëheqje. Presidenti Hashim Thaçi tashmë e ka vetëm një temë për ta diskutuar në publik. Kështu i u përgjigj ftesës që edhe të martën të prezantoj nismën e ti për transformimin e forcës së sigurisë në ushtri për mes ndryshimit të ligjit. Madi u shfaqi pas fidoshëm ka shi gjitha tyre që thonë se bëri gabim. Me dokumentin që duke që e ka marë për zemër, kryeshtetari kosovar po sigurën se NATO dhe SHBA janë për krasit të plot të ushtrisë e Kosovës, ndonë se publikisht të dy fuqit kam thënë se pa ndryshime kushtetuese, ato mbesin kundër kësa ideje. E kam rujtur dhe kultivuar bashkunimin me bashkësin ndërkumtarit dhe qënti me SHBA dhe NATO si kur sy të balet dhe kam qenë prej atyre që e makuzuar mas shumë të kjoj për saktimi imi, lesis ka me ndryshu, për kundërzi ka më që le të flenë dasja ta që po mendojnë mi gjithë atë hapsiren, se nuk do të kenë të konfrontimi. Vaj konfrontim nuk do të mdojnë. Duke thënë se s'ka lider kosovar që i bin listën serbët të votoj pro themelimit të ushtris, kryetari Kosovës thot se këtë mund të bëjnë vetëm të huajt. Në moment që ata bindën, sekundin e fundit para votimi, ne të rismi për projekt ligjë dhe shkojme ndryshime kushtetuese, kjo dhe t'ishte mrekulia.
Thashe që Aliancës Veri Atlantike i shkruajti letër, thotë se menaton si prishin punët, andaj shpjegoj se mbetet në fuqi ujdia që FSK edhe kur merë mandatën e ushtris, zdo kaloj i brim paleje. Transformimi FSK-s në ushtrit Kosovës nuk do të ketë asni implikim për rolin dhe mandatin e NATO-s këforit. E kur do që ligjit jetë në kuvend, si pas thashit, krej deputetet përjashtuar ata serb, do të votoj në favor dhe kështu si pas ti, do të përsëritet dita shpallës e pavarësis. Si pasoj e kësaj, presidenti nuk e besën që do t'i vije puna për dorheqje. Unë kam besim plot që ushtria ka më bu përbara se më largohu në pej presidenti. Tha që pos kësaj pa këzu marrë edhe me fuqinë e ti politike. Prej proceseve elektorale ju e dini unë veç jam larguar, me një kusht që ndëtëm nëse zgjidhjet për president në mandatin nashëm një drejt për drejta, do t'jem kandidat, jam i sigur që fitoj. Në bashkëbisedimin organizuar nga Qendra Kërkimore për Politikat e Sigurisë dhe Fondacioni Friedrich Schebert, tha që pranoj pyetje edhe përgjigje për shumicën për tyre. E Ministria e Forcës së Sigurisë së Kosovës i dorëzoi sot qeverisë projekt ligjin për zhërimin e mandatit dhe kompetencave të Forcës së Sigurisë. Vetë kreu i këtij dikasteri pranoi se i dha vërejtjen e tij në nismën e presidentit, por nuk dha detaje për përmbajtjen e tyre. Por Demolli tha se nuk ekzistojnë mospajtime me ndërkombëtarët për ligjin që FSK-s i jep mandat ushtarak, derisa këtu përmendi edhe presidentin e Kosovës. Pa nuk e thas një fjalë rreth projekt ligjit për ushtrinë e Kosovës. I bindur në krimin e ushtrisë është edhe kreu i kuvendit Kadri Veseli. Ky foli klanit gjërësisht për ligjin e FSK-s, gjykatën speciale, si dhe zgjedhjet eventuale të parakoshme. Krye parlamentari Kadri Veseli të martën e kaloi jashtë zyrës së tij në kuvendin e Kosovës. Në agjendën e tij ishte xhaxhimi i qytetarëve të Prizrenit, me që Veseli po konsideron se politikanët po merren me vetveten e i kanë harruar qytetarët. Vendi parë ku ndaloi ishte Universiteti i Prizrenit Ukshin Hoti. Me të mbaruar takimin me ta, krye parlamentari foli për Klan Kosovën rreth iniciativës së presidentit të Kosovës Hashim Thaçi për themelimin e ushtrisë së Kosovës. Do ta kemi forcën e armatosur të Kosovës, forcën e sigurisë të Kosovës si forcë ushtarake, në njëtën kohë do ta kemi edhe më të fuqishëm, të jeni të sigurt, partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Mos ka dilema, ka pasur vonesa të parësyshme në transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës. Ideale do të ishte ta kishim këtë transformim në forcë ushtarake në 2014. Ai përkra edhe rezolutën e kuvendit për pezullimin e dialogut me Serbinë, pasi sipas tij është e patolerueshme që për kosovarët Serbia të ngrit akt akuzë, duke pasur parasysh se Kosova është shembull për bashkëpunim me tribunalin e Ulexin. Ndërka që krye parlamentari nuk preashtoj mundësin e mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme nacionale. Në rrethana, ku nuk ka pajtushmëri për ecje për para, kur kemi ngecja edhe mund të shkohet në zgjedhje. Po kjo që është e një partneriteti cili janë marveshje politike. Veseli që drejton edhe Partinë Demokratike të Kosovës, tregoj edhe diçka që do të ndodhë në këtë subjekt politik. Nuk do të kenë vend në Partinë Demokratike të Kosovës gjithë ata njerëz që nuk e dojnë Kosovën, t'jeni sigur. Sot pasdite në Berlin është të zhvilluar një takim në mes të kancelarës gjermane Angela Merkel dhe kryeministrit serb Aleksandar Vučić. Mediat citojnë një koçirën t'i ketë thënë mësafirit se rregullimi i marrëdhënieve me Kosovën është primar. E më vonë në një deklarim para medjave, Merkel i ka thënë Vučićit se reformat që po i bën janë shumë të rëndësishme dhe të guximshme dhe se si pasojë kësaj, marrëdhëniet me Kosovën janë bërë më të mira, ani pse kohëve të fundit ka pasur disa probleme. Nga ana e tij, Vučić ka thënë se shteti i tij dëshiron të shohë nga e ardhmja, por sa i përket të kaluarës ka marrë përgjegjësi ku aty hyjnë edhe bisedimet me Prishtinën. Vučić po ashtu ka shtuar se vendi i tij nuk dëshiron konflikte. Vazhdim, do të ndjekim një blok të shkurtër lajmësh me informacionet të tjera të ditës së sotme.
Adem Grabovci ka filluar dëshmin e tij në rastin e Ministrisë së Transportit, ku është i përfshirë ish-ministri i kësaj ministrie Fatmir Limaj. Ky rast ka të bëjë me vepra penale korruptive, ndërsa Grabovci ka dëshmuar për kohën sa ka qenë zëvendës ministër i këtij dikasteri. Grabovcit janë lexuar disa mesazhe telefonike, të cilat janë dërguar në numrin e tij nga persona të ndryshëm, e ku flitej për shtrimin e disa rrugëve. Por ish-shefi i grupit parlamentar të PDK-s ka thënë se nuk mban përgjegjësi për çfarë SMS janë drejtuar atij, pasi që numri i tij ka qenë publik. Fondi Monetar Ndërkombëtar miratoi fazën e dytë dhe të tretë të programit Standby me Kosovën, çka edhe i solli buxhetit të vendit rreth 100 milion euro. Ndërka zyrtarët e FMN-s patën edhe këshilla për institucionet e vendit se si ti shpenzojnë parat. Gjatë verës, ky fond do ta lirësojë edhe fazën e 4 të këtij programi. Besim Minkara, i akuzuar për borxhe nga punëtorët e kompanisë Rematex në Dragash, si ish pronari fabrikës së mbyllur, ka mohuar të ketë pronësi mbi këtë ndërmarrje. Derisa Klan Kosova e pati të pamundur ta kontaktonte të dielën, ai ka dërguar televizionit të martë ndëshmime të cilat bën me dije se në ndërmarrjen e tekstilit ishte vetëm drejtor ekzekutiv. Andaj si bartës i kësaj pozite, thotë se nuk i ka mbetur borxh askujt. Arkitekt dhe student të këtij profesioni kanë protestuar për ta kundërshtuar renovimin e objektit të tyre. Sipas studentëve, ky është një krim arkitektonik. Sipas protestuesve që dolën para fakultetit që është duke u rinovuar, kjo dukuri po shkatron historinë dhe identitetin e Prishtinës. Unioni Studentor i Universitetit Haxhi Zeka në Pej mbajti konventën e tretë studentore. Aty u shpalosen aktivitetet, sfidat dhe synimet për të ardhmen. Sekretari i Universitetit Haxhi Zeka, Astrid Ademaj, potencoi se studentët e kanë pasur dhe do të vazhdojnë ta kenë përkrahjen nga stafi akademik. Me këtë rast, u zgjodhi dhe kryetaria e re e këtij unioni, e ajo është Albina Leshi. Kancelaria Gjermane është takuar në Berlin edhe me kryeministrin serb Aleksandar Vučić. Mediat citojnë një koçiren t'i ketë thënë mysafirit se rregullimi marrëdhënieve me Kosovën është primare. Ndërkohë vetë Vučić, paranisës për Gjermani, ka sugjeruar presidentit të Kosovës Hashim Thaçi që të harojë egon e tij dhe të mos e formojë ushtrinë e Kosovës. Qeveria e Serbisë në mbledhjen e sotme ka emëruar ish-ministrin serb në qeverinë e Kosovës, Ljubomir Marić, si asistent të drejtorit të ashtu quajturës zyrë për Kosovën. Ish-ministri i administratës dhe pushtetit lokal në pozitën e ndihmësit të Marko Gjurić do të merret me krijimin e asociacionit të komunave serbe dhe koordinimin e vetë qeverisjes lokale në Kosovë. Kryetari i Kuvendit të Shqipërisë i ka dorëzuar sot ish-presidentit Martti Ahtisaari në Finland dekoratën e flamurit kombëtar të akorduar nga presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani. Ky titull i është akorduar Ahtisaarit me motivacionin për kontributin e tij të jashtëzakonshëm politik e diplomatik si i dërguar i posaçëm i OKB-s. Ndërkohë, Dega e PDK-s në Prishtinë ka kandiduar, e ka shpallur si kandidat për kryetar Prishtinë, Lirak Qelajn. Në fakt, lajmin e ka konfirmuar për Klan Kosovën, vetë Qelaj, vetë se ka thënë se natyrisht që pritet që vendimi të zyrtarizohet dhe të merret në nivel të Partisë Demokratike të Kosovës, kandidati së cilës pritet që tjetë pra në zgjedhjet për Prishtinën. Një greve organizuar nga sindikalistët kosovar për lirimin e Ramush Radinajt nuk pati fort sukses. Shkak për këtë dështim, po del tjetë mungesa e informimit, ma dje dhe vetë brenda BSPK-s. Puna po zhvillohet si çdo herë tjetër. Kjo edhe pse figuron ora 11:30, për kur bashkimi sindikatave të pavarëra të Kosovës, një ditë më parë, i kërkoj punëtorisë kosovare që të mbaj një grevë kundër mbajtjes së Ramush Radinaj në Francë. A nëse BSPK-ja ka bërthire për një grevë solidarizuese me rasin Ramush Radinaj, të në komunën e Prishtinës nuk ka atmosferë greve. E zëdhën si komunës e Prishtinës Adonis Tahiri, i ka thënë klanit se greva është qështje sindikatës, e në organizimin e saj nuk ka dorë menajmenti komunës. Grev nga ora 11:30 deri në 12, aq sa u parapan nga BSPK-ja nuk pati as në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Anëse ekipi Klan Kosovës nuk lejua të marrë pamje brenda objektit ministror. Megjithatë, ata që organizuan këtë grevë e që vetë bën në zyrat e tyre, shpresonin se thirrjes e tyre do t'i bashkangjiten shumë punëtor. Gjithatë ku ka organizim sindikal, dhe është mirë që të gjithë punëtorët edhe nëse nuk kanë organizim sindikal, që të solidarizohen me grevë.
E një gjë të tillë e bën disa punëtorë të kompania kosovare për distribuim dhe furnizim energji elektrike, anëse këto kishin dalë për dy çështje. Protest edhe grevë në përkrahje tramushit, edhe një protest për shkak të punëtorëve të larguar, të dyja janë bashkangjitur. Megjithatë, Haxhi Arifi, kryetari i BSPK-s, i ka thënë Klan Kosovës se ka pasur grevë të shumë punëtorëve në përvendet e tyre të punës, duke përmendur punëtorët e Kekut dhe Feronikelit. Por sindikatat të tjera që janë pjesë e këtij bashkimi, po del se nuk kanë pasur njohuri për grevën. Due Kala nga sindikati i administratës publike ka thënë se nuk kanë qenë të njoftuar. Njëjt Klanit i ka thënë edhe Mursel Zymberi, që drejton sindikatin e shërbimit civil. Edhe Shaban Tashulli nga sindikata e policisë mohon se kanë qenë në dieni. Po kaq të panjoftuar kanë qenë edhe nga sindikata e arsimit, shkencës e teknologjisë. Vetë kryetari Rahman Jashari tha se nuk e kanë idenë se kujt i ka bërë ftesë për grevë BSPK-ja. Është tani koha për parashikimin e motit. Antigon, mirë se erdhe. Na tregot lutem se si do të jetë nesër moti. Po, atëherë nesër mbi vendin tonë pritet të mbajë mot kryesisht i franat, në disa vende do të ketë dhe rrezet e diellit. Temperaturat në mëngjes do të shënojnë nga 2 gradë në kryeshtet, 2 gradë po ashtu në Mitrovicë, Frezaj dhe Gjilan, ndërkaq nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngriten, të cilat do të shënojnë nga 7 gradë në Prizren, 8 gradë do të jetë maksimale në qytetin e Pejës, ndërkaq Gjakova siç do herë tjetër edhe për ditën e nesërme do të jetë vendi më ngrohtë me 11 gradë Celsius. Për të lejmë nga vendionin, Shqipëria do të përshkohet me mod kryesisht të këthjallët, me intervale kohore me djelë, në disa vende do të ketë dhe vranësirat të pjeshme. Temperaturat në mëngjes do të qënojnë nga minus 3 grad në Korçë dhe do vazhdojë drejt në 1 grad në Peshkopi, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat në do të ngritën, të cilat do të qënojnë nga 15 grad në Tiranë, 16 grad do të jetë maksimalja në Durrës dhe Vlorë, kurse Fieri dhe Saranë do dojnë këto dy vendet më të ngrota se përgjë Shqipëris për ditën e nesër me drejnë në 17 grad Celsius. Mirë, Antigon, do të shohim se si do të jetë Prishtina në 6 ditë në fund të emisionit kur të komi edhe njerë. Po. Ndërkaq, tani kthehemi informacioneve të tjera dhe flasim për Murat Jasharin, cili t'i është caktuar masa prej 30 ditësh para burgem për plagosjen e Azem Vllasit. I dyshuari ka pranuar veprën dhe ka thënë se këtë ka bërë në shenjë hakmarrje. Ndërkaq, mbrojtësi i tij ka kërkuar ekzaminimin psikiatrik të tij. 30 ditë para burgimi janë caktuar të dyshuarit kryesor për plagosjen e avokatit Azem Vllasi. Kjo masë është shqiptuar Murat Jasharit të martën pas dite nga gjykata themelore e Prishtinës. Arsye për këtë është mundësia e ikjes të dyshuarit, por edhe pesha e veprës penale. Në fakt, prokurori special Syl Hoxha që po merret me këtë rast të veprën penale ka cilësuar si hakmarrje. E kjo vepër në bazë të legjislacionit në fuqi dënohet me jo më pak se 15 vite burgim, ndërsa lartësia e dënimit mund të shkojë edhe deri në burgim të përjetshëm. Murat Jashari ka pranuar edhe para gjyqtarës së procedurës paraprake veprën e kryer të hënën në mëngjes. Veprimin e ka pranuar, mirë po nga që qarkullon në media se kinë ka listë të personave që do të jenë objekti sunën nuk qëndron. Por avokati Emrush Kastrati është i bindur se klienti i tij ka probleme shëndetësore. I mbrojtëri ka probleme shëndetësore dhe kam kërku që njëtit e tretohet në psikiatri, kështu që të shohim më thjesht ka të thotë mendimi i ekspertit. E njëjta masë prej 30 ditë para burgimi është shqiptuar edhe të dyshuarit të dytë Avni Llumnica. Ai po dyshohet se ka kryer veprën penale ndihmë në hakmarrje, vepër kjo e dënueshme me jo më pak se 15 vite burgim, por për paljen mbrojtëse të Llumnicës, ky dyshim ndaj klientit të tij është i pabazë. Hakmarrja nuk kupton se të ketë ndonjë raport i këtë rasti pa ndehur drejt për drejt me të dëmtuarin. Në këtë rasti mbrojtur im nuk ka pasur asnjë kontakt të drejt për drejt me zotin Vllasi asnjëherë në jetë, nuk ka pasur asnjë dëm nga zoti Vllasi. Në këtë rast nuk ka pasur se çka ti hakmirë. E në këtë rast është i përfshirë edhe një person i tretë i cili është arrestuar nga policia. Bëhet fjalë për Arsim Ibrahimin, pronari i motelit Fontana në periferi të Prishtinës. Ati gjykata i ka vendosur masën e arrestit shtëpiak për 30 ditësh, ndërsa dyshohet se ka ndihmuar kryesit pas kryerjes së veprës penale. Avokati i tij Nuhi Uka nuk ka dashur të flasë para medjave. Ndërkohë Murat Jashari e Avni Llumnica janë arrestuar të hënën në motelin e lartë përmendur, ndërsa planifikonin që të ktheheshin në Zvicër, prej ku kishin ardhur së bashku në Kosovë.
Për sulmin ndaj vllasit ka folur edhe shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glauk Konjufca. Në zona B ai ka thënë se dënon këtë akt, por që nuk është pajtuar me politikat që kanë ndjekur vllasin në vitet 80-ta, mfalni. Do ndjekim tani bashk një deklaratë të tij marrë nga emisioni Zona B. Vllasi ka qenë njëra prej figurave kryesore që ka qenë krye të zhvillimeve politike kur Kosova, me thënë të drejtën, e përjetonte edhe shtypjen. Por edhe gjatë një faze kur u vrejeshin disa ndryshime pozitive në Kosovë, të më thonë industrializimi rapid. Vetë fakti që Azem Vllasin e ka plagos dikush, edhe që ka ngrit dorë kundër ti, nuk ma mërmendja që kjo do të nashtynte që t'jemi të mëshirëshëm ndaj politikës që aje ka u dheqë, ndaj shqiptarve. Ka qenë një politik për mendimin tim e dëmshme ndaj Kosovës. Por këtë çështje, pra sulmin ndaj vllasit, do të lidhet sonte edhe në ball për ball. I ftuar është Ismet Hajrullahu, publicist e historian, i cili për një kohë ka qenë edhe këshilltari i shkruetarit të kuvendit, Jakub Krasniqit. Ai po ashtu ka qenë edhe i përndjekur i sistemit në vitet e 80-ta. Bisedën me të është fillon kolegu Shkodran Gajraku. Hajrullahu, mirë se keni ardhur sonte në ball për ball. Mirë se vjeta. I ndëruar, po besoj se keni parë dhe keni dëgjuar këto ditë që është plagosur avokati i njohur në Kosovë, zoti Azem Vllasi. Ju, me qenë se keni qenë për para si pjesë ilegale, si një mënyrë si përndjekur i sistemet, apo ishë sistemit, si e keni parë këtë rast kur tha që ka motive politike pikrisht për veshëmtarin e tij? Unë kam një informacion aq sa kanë të gjitha mediat që afrojnë informacion të natyre, edhe sot ishte një deklaratë e zotit Vllasi se akti që ishte kryer ndaj tij ishte një akt politik. Realisht që të merret çështja në duart të individit për të zgjidhur problemet e së kaluarës, unë mendoj që nuk është e drejtë dhe nuk është e udhës, pasi që ne kemi institucione ligjore të cilat do duhi të ballafaqoheshin me të kaluarën, jo vetëm të zotit Azem Vllasi, por të gjithë klasës politike të asaj kohe të sistemit komunist. Kështu që në këtë prizëm, unë nuk pajtohem me aktin e zotit Jashari, por që nuk pajtohem as me institucionet. Për shkak se kanë ofruar sigurinë mjaftueshme për zotin Vllasi, këto po dalin me thënë? Po jo vetëm për sigurinë e zotit Vllasi, por nëse kanë pasur një informacion se do duhet, nëse ka një informacion se do të ndodhë një rast i tillë, do duhet ndoshta të informojë Azem Vllasi. Prandaj, përgjegjës maj edhe këte pjesë të sistemit të drejtësisë. U tha, u falë që mund të ketë një listë personave që kanë mundur të kenë fatin e zotit Vllasi. Se është një ju këtë është? Tani këto ngjeni vetëm supozime dhe deklarata të ndryshme që lexojmë nëpër media, por si do që tjetë, unë mendoj që akti i zotit Jashari ndaj zotit Vllasi është një tregues që shoqëria jonë do të distancohet nga një sistem i të kaluarës. Çka i bie kjo? Që i bien, ne do të distancohemi nga komunizmi, nga krimet e komunizmit që është zhvilluar në Kosovë. Kosova ka qenë epiqendra, ose themi vendi i krimit të komunizmit. Është vendi ku krimet makabre janë zhvilluar në Kosovë. Dhe nuk mund të kemi drejtësi të besueshme për aq kohë sa në krye të institucioneve ligjore të kemi gjykatës apo prokuror, të cilët dje kanë dënuar njerëzit e rezistencës kombëtare, duke mos i dënuar krimet e komunizmit në parlamentin e Kosovës. Pasi ne krijojmë mundësi që drejtësin të marrin individet, ose të veprojnë bas kanunit e lek dugagjinit. Ne nuk mund të ndërtojmë një demokraci të përqëtnume. Ne do të shofim... Për me thështu ju po thoni që gjitha ta njerës që kanë punuar në sistemin e ishë Jugoslavis, nuk është dashur që të punojnë ose tani, ose të jenë aktiv në politikë, në publik? Ne nuk kemi një listë të ilustracionit, që dhe duhet të kishim, ashtu si që kanë bërë shtetet demokratike, në këtë rast, Gjermania.
Ju diri që në Gjermaninë lindore të asaj kohë, ishte sistemi komunist. Por, me bashkimin Gjermanisë, u fut ligji ilustracionit, edhe nëse ki shërbyrë një ditë për shërbimin sekret të Gjermanisë lindore, nuk ke mundësi të jesh në asnjë ambient pune të shërbimit publik. Po të kishme një listë të kësaj natyre, shumë nga deputet të Kosovës, ministra, ndoshta edhe vetë kryeministri i Kosovës nuk do të ishte sot kryeministër. Po shoqë që po dorë medal te kryeministri, ku po thoni që kanë shërbyer edhe në kohën e ish sistemit jugosllav. Patjetër. Patjetër. Prandaj them që situata që është krijuar është urgjencë për institucionet e Kosovës që të distancohet, të ndahet nga e kalumja në përputhje me dy rezolutat e Këshillit të Evropës. Dhe gjithë Ballkani dhe Evropa lindore është distancu nga ajo kohë, i ka dënu krimet e komunizmit. I vetëm ne jemi si shtet, që nuk kemi shkëput nga e kalumja, nuk i kemi dënu, të themi, më mirë. Me gjithë se ka pas përpjekje, disa herë, dhe disa herë ka dështu. Ka pas deri atje ide, që jemi të interesuar të bëjmë një dënim të krimeve të komunizmit, por nuk është pëlqyer nga ambasada amerikane. Ky është absurditet. Është këtë e pa përgjeshëm. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë kampion, si them këshu, të luftës kundër komunizmit. Edhe në Washington, po të shkoni të shifni një monument, jo të vogël, në ndërim të viktimave të komunizmit në botë. E nuk mund tjetë Kosova e përjashtuar nga këtu krime që janë bërë dhe në Kosovë. Pra, edhe herë, po them, ju, zoti Herlo, po thoni që nuk duhet me qenë pjesë aktive e jetës publike personat cëtë kanë qenë pjesë e ish sistemit, duke aluduar edhe në zotin Vlasi, po edhe në kryeministrin Mustafa. Unë them që ne duhet kemi në përputhje me dy rezolutat, të nxjerrim një rezolut ku i dënojmë krimet e komunizmit, sepse nuk jem pak, jem bi 50.000-60.000 shqiptarë të vrarë, dhe duhet kemi një listë të lustracionit, i cili do t'i pamundësante njerëzit të skalumës të jenë në kryet të institucioneve të shtetit. Ne kemi gjykatat, apo jo, po kemi plot gjykatës, thashe dhe njerë, që kanë dënuar dje edhe vazhdojnë të dënojnë edhe sot. Ne dënojmë sot njerëz, personalitete të ushtërisë të qykës, ushtërisë shqiptare të Kosovës, ndoshta ka njerë dhe krejtësisht pa fakte, aludojmë, po nuk e di me emrin viktimës, nuk e di me varrin viktimës, por nuk merë me asni herë, por shemë me rastin e hedhjes një djaloshje të herë shumë të ri nga drejtarët e sekretariatit të punëve të brendshme në Ferizaj. Pra, ju vetëm që është hedhë, që është një dënim nga pozitët e sotit, po ishte dhe shkelje e ligjëve të kohës, dhe realisht, për mes me kalu, kjo qështje, në duhet e individve, drejtësia duhet të thotë fjallën e vetë. Nuk janë largë dhe janë kujtimet e afërta. Vetëm nga vitin 81, deri në vitin, po themi 88, janë spaku 1500-2000 shqiptarë të vrarë në ushtrinë Jugoslave. Për gjecës do të majsh edhe klasën politiket Kosovës. Edhe shqiptarët, po thëmi? Po, edhe shqiptarë. Sepse në kryet të institucionë në vitin 81 ishin shqiptarët. Për që di, ne kemi pas personalitetet të komunizmit në deputet, emrat të shquar të komunizmit Jugoslav. Kemi pas deputet. Pra, ne nuk kemi të reguar shumë të devotshëm për të thonë qytetarve që pas lirimit dhe pas pavarësisë Kosovës, ne do të shkëputemi edhe nga e kalumja. Pra, nuk kemi shkëputur, për tash të qemi bëtyre njerëzve. Po, ne kemi shkëputur nga pushtimi sërbë, po jo nga një nomenklatur e skalumës. Ne nuk kemi asë gjë, si shoqëri, kundër aty në njerëzve. Asë kush nuk do i qojnë burg, asë nuk do i vrasë. Ama, shteti, shoqëria, institucionet, duhet distancohet.
Ju jeni antar i thjesht e PDK-s keni qenë edhe në kuvend kryetari i kuvendit, sa ka qenë Jakup Krasniqi. Pse se keni ndërmarr masat në atë kohë? Për me që përpara këto që po thoni ju. Jo, unë e thash edhe më herët. Jo vetëm në kohën kur ishte kryetari i kuvendit Jakup Krasniqi, po edhe më herët. Ka pas nisma Por që ka të nxjerrë rezolut për dënimin e krimit të komunizmit. Por që të disa herë, dy herë apo tre herë, ka dështu. Ne kemi plot gojën kundër komunizmit, por ama, nuk e kemi parasysh Titon, Radkovićin, por e shohim me Rogjen, apo e shohim me Meshevën, apo e shohim me Lider Stalin, apo me Dronë komunizmin andej kufirit ka Shqipëria të Enver Hoxhës. Jo. Krimet që janë zhvilluar në Shqipëri, krimet që janë zhvilluar në Shqipëri edhe kanë marrë dënimin e merituar. Me rezolut, e kanë bërë dhe ligjin e lustracionit. Ndërsa në krime që kemi bërë në Kosovë, ne nuk kemi bërë asë një veprim, për të shkëput. Kretë këte, duhet të them, që nëse është kështu si qëtë të zotë i Vlasi, që është veprim politik, institucionet tona duhet urgent. A njëne, ju zotën Murat Jashari? Personalisht nuk kam pas rast të jem në kontakt, po nifem. Paka shumë. Mesle po ka plot apetite për të dhe tash pas aktit që e ka bërë. Shiko, ne të ke funit ne kemi ndëgjuar, kemi ledzuar shkrimet e tine për gazeta ku dinu se qëfar, por me aqë sa kam ledzuar, a i kishte ide edhe të ma heshme të kësaj natyre. Kretë unë që duhet të them, është që mështja lanë ligjin në duart e individve, por të institucionëve. Institucionit e në to, të cilat do të majnë përgjegjës Ismetin, apo Shkodrane, për veprimet, nëse makarët të qofshin edhe të vitive 81 e 88. Se dhe, a jam i qarë. Po, e, tash për një pytë, ju veç pa thane për njerës që kanë shërbyrë në sistem, ishë sistemin, cilë është mendimi ju e tash për rastin konkret për Zotin Vlasi, për veprimtarin e ti, të atyre viteve? Unë në tash edhe në që në fillim, unë nuk pajtohë me një veprim të kësaj natyre. Po. Që të ketë një tentim vrasi, apo këtë të qëfarë, ndaj jo asë Vlasit, po ndaj asë një njerë ju, sepse ne kësot kemi një shtetë që po ndërtojmë një shtetë demokratikë. Por unë po them, në përpërsëris, unë dua që institucionet... Rast për Zotin Vlasi, po e pështë? Po, për Zotin Vlasi. Institucionet e sigurisë. Nga se ka respekt, ose të pak dhe në sidomas gjatyre dy ditve, ka pasë një mbështetet male për të, nga thojse nga gjithë spektri politikë, nga njërë për shëqërija civile. Absolut. E ka lavdëruar më dje punën e ti, veprimtarinë e ti, viteve të dita. Absolut. Ta shi, se cili mund të mendoj se a ka qenë më të vërtet pozitiv aktiviteti e zënë vlasit viteve të dita, është diçka tjetër. Por unë nuk mund të pajtojmë kur që të merët ligji në duart e individve. Kusht dhe qoftaj? Jo pra zënë vlasin, po pra asë një personalitet tjetër. Unë kërkoj, dhe vazhdimisht e them, edhe në shkrimet e mija, vazhdushme, që ne duhet të tregojmë shoqërisë, qytetarëve të Kosovës, se Kosova pas qlirimit nga një pushtimi i egër, sërë, është qliruar edhe nga ideologjia komuniste, ose nga konceptet politike e ideologjike të komunizmit në Kosovë. Kjo është shumë rëndësishme, dhe shumë e duhet të thënë, se neve në duket pak, po për familjet të tëra, mësaro, familjet të tëra, Kretë për fundë të herë lau, kur thasë një deputet, vazhdimisht e ka nguen anti-kundër komunizmit, por ju delë për parës të ve dikush. Dikush tjetër, Stalini, apo Lenini. A ka më shumë PDK-s atë LDK-s në këtë rast, apo të partive tjera, kësto njërës, ose kësto deputet apo politikan? Unë temë që në LDK-ja, në këtë rast, apo PDK-ja, kështë do qoftë, kanë personalitetet të shquara, më të vërtet, anti-komuniste. Por nuk freshtot mundësia të kemi që një DDK, për shumëll, me gjithë respektit që kam për shumë personalitet, të kemi një personalitet të lojt kryeministit Isa Mustafa. Njëri që një ka shërby, dhjet. Në PDK? Sa ka? Nuk shofë në PDK njerës të nivellit zotit Mustafa. Nuk freshtot mundësia që të ketë edhe në partinë demokratike. Për në DDK thonë që ju ose PDK janë enverista? Ta që ne mund të akuzojmë dëshën verista, mund të themi qëfar të duesh, më kuptonë. Por realiteti është kështë që i thash unë. Nuk kemi në partinë demokratike, nuk ka një nivellit, du mëhon, të nivellit të Zotit Mustafa. Mund të ketë nivellit më të ulta, po jo të këti nivellit. Falem dhe shumë, Zotit Herlo. Falem dhe rëtjuve.
Falenderoj shumë dhe ju shikues të nderuar që na ndoqët. Qëndrojmë me temën e fundit. E në gjithë paketimi të dëvole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shia e vërtet e kafes. Një kafe, ju lutem? Pa tjetër. Riko, zgjidhje inteligjente. Gjithë jetës time kam përdorur krema të gabuara për lëkurën time. Pas analizës tridimensionale të fytyrës, kuptova të gjitha tiparet e lëkurës. Bëra edhe analizën e detajuar të flokëve, përmirësova strukturën dhe parandalova rënjën e tyre. Më pas, bëra analizën e tërsishme të trupit, ku kuptova peshën ideale, sasinë muskulore, ujin e trup dhe moshën metabolike. Tash e di saktë se si të kujdesem për trupin tim. Qendra dermatologjike estetika, bukuri e shëndetshme. Charlie, për të gjithë ata që duan më shumë për këtë sezon, Charlie sjell koleksionin e ri pranverë-ver 2017. Dhuroni lumturi vetes me blerjen e koleksionin e ri. Kombinime pafund ngjyrash dhe modelesh për të gjitha shijet dhe moshat. Mirpresim në Charlie në katën e parë në Grand Store. Charlie, për të gjithë. Ofertë 1+1 në Komodita Home. Set pjata 18 pjesë që feston, prej një set merr setin tjetër gratis. Bambu dërras për prerje, prej një merr një gratis. Komodita Home. Autoritetet shqiptare po kërkojnë ndihmën e Athinës zyrtare në çështjen Balili së fundmi. Ata i kanë drejtuar autoriteteve greke një letër porosie ku i kërkojnë disa prova shtesë që grekët pretendohet i kenë. Prokuroria për krimet e rënda kërkon më shumë të dhëna dhe prova konkrete për dosjen e Klement Balilit. ABC News ka mësuar se më anë një letër porosie dërguar pranë autoriteteve të drejtësisë greke, prokuroria kërkon që t'i vijë në dispozicion disa prova materiale të cilat janë administruar dhe sekuestruar nga prokuroria e Athinës. Në kërkesë mes të tjerash prokurorët kërkojnë dosjen e plotë të përgjimeve të personave të tjerë të cilët akuzohen se në bashkëpunim me Klement Balilin kanë trafikuar disa tonelata hashash dhe kokainë drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Në materialet e ardhura në Shqipëri, thuhet në kërkesën e prokurorisë, për Balilin janë sjell vetëm prova për dy raste të trafikut të drogës. Ndërkohë nga komunikimet zyrtare, pala greke, thon burimet, ka njoftuar prokurorinë shqiptare se Balili dyshohet edhe për 8 raste të tjera të trafikut të kokainës, heroinës dhe hashashit, por për këto raste prokuroria shqiptare nuk ka asnjë provë dhe për këtë fakt është kërkuar të dërgohen në Shqipëri të dhëna shtesë ku emri i Balilit është i përfshirë. Në mesin e provave të kërkuara, sipas akuzës, janë edhe akte ekspertime të kryera të drogës së sekuestruar në të gjitha rastet, ku dyshohet se është përfshirë Klement Balili, i cili është cilësuar nga media greke si Escobari i Ballkanit. Gjithashtu në letër porosinë që tashmë është përkthyer dhe dërguar për autoritetet greke, prokurorët kërkojnë edhe deklarimet e personave të arrestuar gjatë operacionit të muajit maj të vitit kaluar. Në veçanti, dëshmitë e dy skafistëve shqiptar, Petro Dalanaj dhe Kleanth Palaj, pasi janë edhe personat që kanë komunikuar vazhdimisht me Balilin. Komunikime këto që kanë vazhduar nga data 1 deri 8 maj 2016, ditën kur janë arrestuar nga pala greke. Një pjesë e këtyre përgjimeve të komunikimeve mes tyre janë sjellë në Shqipëri, por dëshmitë e tyre mund t'japin detajet të tjera për hetimin e nisur nga prokuroria për krimet e rënda.
Për llogaritë të kësaj dosje, veç Balilaj të shpallur në kërkim, pala greke ka arrestuar edhe 16 persona të tjerë, mes tyre shtetas shqiptar në Greqi dhe Belgjik dhe shtetas të tjerë bulgar, italian dhe grek. Recep Tayyip Erdogan e ngri akoma më shumë tonin në shirin me Holandën. I njohim holandesët që nga koha e masakrës së Srebrenicës, se dim që nga koha e ekzekutimit të 8000 bosnjakëve se çfarë karakteri të kalbur kanë këta njerëz. Holanda është përgjegjëse për masakrën më të rëndë që prej fundit të luftës së dytë botërore ka thënë kështu Erdogani. Me këtë pohem, ai i u referua batalionit holandez të helmetave blu, i cili nuk e ndaloi vrasjen e mirat janëve dhe burrave musliman nga forcat serbo-bosnjake në Srebrenicën e vitit 1995. Më herët Ankaraja hodhi poshtë thirrjet e zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini dhe Johannes Hahnit, për të treguar vetë përmbajtje. Prokurorët në Francë kanë nisur hetime formale kundër kandidatit për president të këtij vendi, François Fillon, në ndyshimet se ka keqpërdorur fondet publike. Kandidati i qendrës së djathtë dyshohet se ka paguar familjen e tij me qindra mijë euro për punën që nuk e ka bërë. Fillon mohon çdo keqbërim, ndërsa më herët ka thënë se do të tërhiqet nga gara nëse fillet në hetime. Deri vonë ai ka qenë favorit për fituar zgjedhjet prezidenciale të prillit. Ishim dëshmitar të dy dueleve të Ligës së Kampionëve. Juventus është kualifikuar në çerekfinale pasi ka mposhtur Portën edhe në ndeshjen e dytë, ndërsa Sevilla nuk arriti të shënojë penallti në fundin e ndeshjes, duke i mundësuar kështu Leicesterit kualifikohet për më tutje. Apo jo, Emanuel? Bëre në fakt një paralajmërim të kronikës që do të vjen pak më vonë, me gjitha të sportin do të nisim me diçka tjetër. Kryeministri Isa Mustafa bashkë me ministrin Kujtim Shalja kanë vizituar sot parcelën ku do të ndërtohet stadiumi nacional i Kosovës. Në këtë mënyrë është thënë se do të duket stadiumi nacional i Kosovës, por ka kaluar kohë gjatë e askush s'po flet se kur e si do të nisë ndërtimi i tij. E për ta konfirmuar se ky projekt s'është harruar, Bërnicën dhe vendin ku është ndarë parcela për ndërtimin e stadiumit e vizitoi sot hiç më pak se kryeministri i vendit Isa Mustafa. Edhe kësaj radhe Mustafa nuk tregoi kur nis ndërtimi, por tregoi se mjetet për ndërtimin e tij do të gjenden. Ne do të bëjmë maksimumin që të sigurojmë mjete, qoftë nga buxheti, qoftë nga organizatat e tjera dhe vendet e tjera, sepse ka vija të tilla financiare për cilat ne kemi hulumtuar deri më tani dhe mund të shfrytëzojmë që të ndërtojmë këtu stadiumin i cili do të plotësoj gjitha kriteret e FIFA-s dhe UEFA-s. Deri sa kryeministri tregoi mënyrën se si do të financohet ndërtimi i stadiumit nacional, Fadil Vohri kishte hallë rinovimin e stadiumit Adem Jasharit të Mitrovicës. Interes nacional janë gjitha këtu, mirë po mendoj që në stodën ma urgjense që klubet mund të zhvillojnë gara në arenën ndërkombëtare stadiumi Mitrovic. Në prezencë të medjave, Vohri mori mbështetjen e ministrit të sportit Kujtim Shala për renovimin e stadiumit Adem Jashari në kohë të saktuar për zhvillimin e ndeshjeve. Ne jemi gati që brenda këtyre 2 muajve gjysmë të investojmë rreth 1.600.000 euro aty që stadiumi të jetë gati për klubet. Përveç Fadil Vogrit e Errol Saliut të FVK-s, kryeministrin Isa Mustafa dhe ministrin Kujtim Shala në vizitën e parcelës se ku do të ndërtohet stadiumi po i shoqëronin një numër i madh zyrtarësh të LDK-s, Dega e Prishtinës. Besa pa trajnerin nga Nisë Ejdiu do të përballet me Prishtinën në ndeshën më të rëndësishme të sezonit, pasi dy ekipet kërkojnë Evropën nëpërmjet suksesit në Kupë. Pra, do të jetë kjo ndeshja kryesore e çerekfinaleve të Kupës së Kosovës. Po nesër do zhvillohen edhe dy përballje tjera çerekfinale, Llap Iliria dhe Drenisa Ferizaj. E ndeshja fundit çerekfinale luhet ende në Mitrovic, ku do të përballen skuadrat nga ky qytet, Trepça dhe Trepça 89. Gjitha këto ndeshje zhvillohen me fillim nga ora 13. Kampioni në fuqi i Kupës së Kosovës në futboll është Prishtina. Ekipi nga kryeqyteti ka zhvilluar sot përgatitjet e fundit para udhëtimit në Pejku e pret Besa. Janë stërvitjet e fundit para sfidës shumë të rëndësishme për ta.
Skuadra e Prishtinës thotë se është e gatshme për ndeshjen çarekfinale të Kupës së Kosovës kundër Besës që zhvillohet në Pej. Ndërsa trajneri thotë se kërkojnë kalimin në mesin e katër ekipeve më të mira, pavarësisht se ka të qartë se përballë ka një kundërshtar të fortë. Isha në ndeshjen e fundit në Pej dhe ka qenë një ndeshje shumë e mirë. Prandaj kemi respekt për Besën, por ne kemi synim ta kalojmë këtë fazë. Lindeman thekson se përpas trofeut të Kupës së Kosovës, Prishtina nuk e leanash as kampionatin. Ne kërkojmë të kalojmë në gjysmëfinale dhe ta fitojmë kupën, por na presin edhe 11 ndeshje të vështira në kampionat dhe aty do të provojmë të fitojmë sa më shumë. Kurse sipas kapitenit në këtë derbi nevojitet shumë angazhim nga skuadra për të kaluar tutje. Ekipi më 100% shën edhe dje domon sepse ndeshja kthimi s'ka, është vetëm një ndeshje, kështu që besoj se do të arrijmë qëllimin tonë që e kemi. Ndërsa është edhe një arsye fort që kjo ndeshje është e rëndësisë së madhe. Sepse është një mundësi e mirë për, siç e dimë gjithë domon, për dalën në Evropë këtë vit për Meskupës. Kështu që ne si Prishtinë apo si ekipi jemi duke bëu gjonat në atë mënyrë që të paktën dhe më thonë në Prishtina do të me dollë në Evropë pa tjetër. Por dollë ku gjithashtu thekson se Prishtina do të luftoj edhe në kampionat, derisa matematikisht është në garë. Ndesha në mes Besës dhe Prishtinës zhvillohet të mërkurën në stadiumin Shahin Haji Islami në ora 13. E tani do të shohim kronikën e Ligës Kampionve cilën e paralemrojnë fillim kushtrimi. I heshtën kritikët vetëm pas 27 minutave lojë. Në këtë mënyrë, Wes Morgan i dha e përsi Leicester City-t në ndeshjen kthyese ndaj Sevillës në Champions. Kampionët e Premier Ligës 9 minuta nga pjesa e dytë shënuan edhe njëherë. Mark Albrighton me elegancë realizoi në portën e spanjollëve për 2-0. Me këtë rezultat Leicester kalonte në çerekfinale, pasi ndeshja e parë në Spanjë kishte përfunduar 2-1 në të mirë të Sevillas. Kur më së shumti ju desh, Samir Nasri u tregua ju profesionist, pasi mori kartonin e dy të verdhë dhe u përjashtua. Dhjetë minuta para fundit, Sevilla fitoi penaltit të cilën e ndali ai që shkaktoi, Schmeichel. Për 3-0 pati rast të ardhë Vardi, por dështoi, e kjo e bëri që gati ta nokautoi vetën. Këta buksa nuk janë asgjë, pasi Leicester City për herë të parë në histori të klubit ka arritur të luajë në Champions si vjet, kurse tash kanë prekur gjysmëfinalen. Aty do të jetë edhe Juventus, që me këtë penalti e fitoi takimin 1-0 ndaj Portos. Pereira u përjashtua me të kuq, kurse 11 metrëshin e Dybala nuk mundi të ndalë Casillas. Italianët kapin çerekfinalet e Champions me rezultat 3-0 nga dy ndeshjet me Porton. Të mërkurën zhvillohen edhe dy ndeshje tjera, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen dhe Monaco Manchester City, kurse shorti do të hidhë të premten më 17 mars. Nisi si shaka para dy muajsh, por si duket sot u zyrtarizua si ngjarje vërtet. Me gjas, Floyd Mayweather dhe Conor McGregor do të përballen më 10 qershor në duelin historik të boksit. Është më i famshmi në fushën e tij. Madje Conor McGregor është i vetmi sportist që ka të fituar dy tituj në kategori të ndryshme për sportin e përzier të arteve marciale, apo si që njëhet MMA. 28 vjeçari nga Irlanda, po pretendon edhe më shumë duke munduar të futet në box për të rahur të pamposhtorin 40 vjeçar Floyd Mayweather. E pasi irlandezi ka kërkuar duel që më shumë se një vit Amerikanit, Mayweather sot ka dhe një deklarat bombastike, duke thënë se do të rahet me McGregor. Po kthehem nga pensioni vetëm për të ndeshur me Conor McGregor. Nuk dua të dëgjoj më arsyetime për parat dhe UFC-n. Në nënshkruaj letrën me UFC-n, kështu do të mund të boksosh kundër meje në qershor, thjesht dhe qartë. Do të ngjitemi në ring në muajin qershor.
Mediat botërore kanë saktësuar se meshi do të zhvillohet me datë 10 qershor në T-Mobile Arena Las Vegas. E kjo pritet të jetë lufta më interesante ndonjëherë për famën që kanë sportistët dhe për zjerjen e sporteve që po bëhet. Ky meç boksi do ta pasuroj me nga 100 milion dollar secilin. Amerikani me nofkën Money ka 49 meçe, 49 fitore, 26 me nokaut, asnjë humbje, asnjë barazim. Irlandezi The Notorious në 24 meçe ka 21 fitore e 3 humbje. Kushtrem Pogba, po ka bon nam me atë 100 milion, që në Mayweather me një meç, për fiton 100 milion. Qudeshme. Edhe fakt nuk është duke i arsyetuar deri tani. Absolutisht. Këtë mirë takohemi. Takohemi nesër përsëri në rubrikën e sportit. Në Shqiptarqe, sonte do të flasim për një shfaqje në gjuhën Shqipe, e cila gjatë kësa jave do të jepet në Mal të Zi. Rreth një muaj më parë, në fakt në galerinë e Qendrës për Kulturë, është themeluar Teatri Teuta, i cili fillimisht bajti konferencën e parë për media, ku për opinion shpalosi qëllimet e veta. Teuta do të dalë këtë javë me shfaqjen e parë në gjuhën Shqipe të tituluar Nana, shfaqje kjo e cila do të jetë në skenën e teatrit për dy natë radhazi. Shfaqja e parë në gjuhën Shqipe, në shtetin Fqin, pranë Malzi, do tjetë më 16 dhe 17, duke filluar nga ora 20. E kjo që do të shohim në vazhdim nuk ka fare lidhje me kulturë dhe me asgjë njerëzore, nëse më lejohet të them kështu, për shkak se një video është shfaqur në internet dhe po bën xhiron gjithandej, dhe nga mënyra se si flitet, le të kuptohet që bëhet fjalë për një shkollë në Kosovë. Shikojeni çka ndodh brenda klasës, derisa mësuesi është i pranishëm. Video në vazhdim do të na një me një fshatar i cili e ka trajnuar aq mirë kalin e tij sa të bëjë një gest, cili ndoshta vetëm me vetura apo me automjete e bëjmë. E ndjekim bashkë. Pjata 18 pjesë që feston, pri një set mërsetin tjetër gratis. Bambu dë ras për prerje, pje një mërë një gratis. Komodita Home. Komodita Home vjen më ofertën më të rejtë të qarqafëve Komodita Line, me 30% zbritje. Komplet set qarqafësh nga 63.50 në 25 euro. Qarqaf 3D nga 77 në 23 euro. Komfort set qarqafësh nga 125.80 në 88 euro. Dhe qarqaf 100% pambon nga 23 në 25 euro. Komodita Home. Ndjeho komod. Me hapje në gjdo paketimi të Devole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shia e vërtet e kafesë. Është koha që edhe njerë të shohim grafikat që të regojnë se çfarë moti do të karakterizoj ditën e sot me tashma, si dhe Prishtinën në 6 ditët të vijuese.
Atër sot mbi vendin tonë do të mbajmot i vranat, në disa vende do të ketë dhe rrezet e diellit. Temperaturat në mëngjes do të shënojnë nga 2 gradë në Mitrovicë, 2 gradë po ashtu në Prishtinë, Frizaj dhe Gjilan, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngriten, të cilat do të shënojnë nga 7 gradë në Prizren, 8 gradë do të jetë maksimale në qytetin e Pejës, ndërka që Gjakova me 3 gradë më shumë do të jetë vendi më ngrohtë sa e përket ditës së sot me deri në 11 gradë Celsius. E shojmë Shqipërinë për ditën e sotme dhe për dalim nga vendi ynë, Shqipëria do të përshkohet me mod kryesisht të kthjellët me intervale kohore me diell. Korça do të jetë vendi më i ftohtë në mëngjes me minus 3 gradë Celsius dhe do vazhdoj deri në 1 gradë në qytetin e Peshkopisë, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngriten, të cilat do të shënojnë nga 15 gradë në Berat, 16 gradë do të jetë maksimale në Durrës dhe Vlorë, kurse Fieri dhe Saranda do jenë këto dy vendet më të ngrohta sa e përket Shqipërisë për ditën e sot me deri në 17 gradë Celsius. Në fund e shohim dhe grafikën e Prishtinës për 68 vjose dhe parashikimet tregojnë që do të ketë mot të ndryshueshëm, vranësira të kohë paskoshme, rrezet e diellit e në ditën e diel do të ketë mundësi të rreshjeve të shiut. Temperaturat minimale do të cilën nga minus 1 e deri në 6 gradë Celsius, ndërka që ato maksimale nga 7 e deri në 15 gradë Celsius. Hapje në çdo paketimi te Devole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërblime, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Atëherë, kemi arritur dhe në fund të këtij emisioni. Vazhdoni të na ndisni për informacione më shumë në klankosova.tv, përsa ne do të takohemi sërish në orën 23. Atëherë, natën e mirë. Natën e mirë, miru pafshim në orën 23.